Emrin e kam Elena Pjeshka. Është i pa e pa drejt kjo që bëhet. Axhat e mi, baba jem, gjyshi jem janë gjallë. Dona drejtësi, ju lutem shumë, kena ardhë prej Anglie. Kam qenë sa i kjo vajzë, kur kam çu baba jem atje të pa tokat tona, edhe sot nuk na lanë me ul atje poshtë. Dona drejtësi, është e drejta jonë. Sot kena ardhë prej Anglie, jena gjallë e kena me ardhë edhe shi, edhe borë, edhe stuhi në këto. Dona gjakun ton. Nuk na dalon asgjë. Nuk kena me ardhë veç për 15 gusht me ba pushimit na, e me thanë jena shqiptar. Ju lutem dona drejtësi. Ashtu ka Vajza jo. jem a gjallë. Axhat e mi tu kjajt, tu kjajt axhat e mi për tokën e tokë. Baba jem në tokë, të çu ambulanca. Gjyshi jem janë të ja hangër ditë, janë të ja hangër gjyshit tem ditë. Veç prej mërzis. Ka le, baba, gjyshi, stërgjyshi, katër stërgjyshit kanë le atje. Edhe sot na thonë se toka nuk a jona. Kush është ai? Dali këtu! Dona drejtësi! Sot dona përgjigje. Sot.